me kalimin e viteve për fat keq shisa të dopsohen. Kështu ndodhi edhe me mua me ndigjimin. Nuk e pranoja dot vetes problemin që kisha me ndigjimin. Isha e pashpres për të gjetur një zgjidhje, por një ditë zbulova këtë mrekulli elektronike. Është një pajisje thjesht, estetikisht e bukur që nuk bezdis njeri. Por veç ndihmës mjekësore gjeta edhe një zgjidhje estetike. Kur humbet ndigjimin, humbet kontakti me njerëzit. Unë atë kontakt e kam rifituar fal këtij aparati. Pothuajse gati, pulovra, shalli, dorashkat dhe Tylol Hot. Tani, sfidat e dimrit nuk janë më problem. Tylol Hot, më i miri kundër gripit. Përpara përdorimit, lexoni fletuzuesin. Konsultohuni me mjekun apo farmacistin tuaj në lidhje me efektet anësore. Al Nobel ka qelsin e ngrohtësisë për shtëpitë, hotelet apo rezidencat tuaja me produktet e cilësisë më të lartë gjermane. Prestigjosia Vaillant propozon kaldaja, chillera e panele diellore për një impiant të teknologjisë së fundit të dyshemes për ngrohtje ftohje. Ka menduar e famshmja Rehab, ndërsa Viega propozon pajisje dhe aksesorët hidraulik më modern e të shumëllojshëm. Al Nobel ofron asistencë mirëmbajtjeje për çdo produkt të blerë në showroom-et e saj. Al Nobel ndodhet në kilometrin e 7 autostradës Tiranë-Durrës në rrugën dytësore. Ekzistojnë histori detajesh, histori recetash, receta kulinare apo receta të tjera, ato mjekësore. Po ti, ç' profesion ke? Nëse je kuzhinier apo pasticier, mjek apo infermier, estetist apo fizioterapist, nëse je një dentist, një kamarier, një punëtor, ne ju veshim. Gallo Albania sjell fabrikat italiane të njohura dhe të certifikuara në këtë fushë. Ne veshim karakterin, veshim punën me stilin tuaj. Bestseller prezanton ofertën më të fundit. Kuzhina me porosit duke filluar nga 125 euro për metër linear. Ju mund të përzidhni nga një varietet i gjerë i modeleve të kapakve dhe bankove. Mbi 100 kombinime të ndryshme ngjyrash janë të disponueshme për ju. Materiale teje cilësore, si material druri, MDF e lyer me akrilik, MDF e riveshur, melamin super lucido dhe melamin e riveshur, duke filluar nga 125 euro për metër linear. Projekti ofrohet falas nga arkitektët tan. Telefononi tani dhe merrni në çast çmimin e kuzhinës që dëshironi sipas përmasave që ju duhet. Te ne mund të blini edhe me këste deri në 24 muaj. Ne ndodhemi në Tiranë te qendra tregtare Casa Italia dhe në Vlorë në fund të rrugës transballkanike nga ana e portit. Mund të kontaktoni online në Facebook dhe në Instagram. Kuzhina me porosi duke filluar nga 125 euro për metër linear, vetëm në Bestseller Albania.